Me Anin sot në Durrës vendosëm të vizitojmë një destinacion të ri, të vjetër një histori për ne brezim, por të ri për Durrësin dhe për turistët. Ani edhe ti e ke për herë të parë? Një ekspozitë e veçantë, po, e kemi për herë të parë të dyja. Ekspozita turistët të përgjuar, që në anglisht është Peeping Tourist, ku Bruna dhe Ariana në një shtëpi të vjetër të vogël dursake, kishin një idenë fantastike për të treguar një copës nga historia, që ne themi historia e diktaturës, historia e periudhës komuniste, që edhe kur duam të harrojmë, në fakt ajo është këtu se është pjesë e identitetit tonë. Mirë është të mos të harrojmë, ta tregojmë për të kuptuar më mirë vetveten, për të mos lejuar që ajo të përsëritet, por edhe për të shpjeguar vizitorëve tuaj dhe brezave se çfarë ishte Shqipëria pas Luftës së Dytë Botërore. Mirë se u gjetëm. Mirë se erdhët. Jo, neve erdhëm, s'po ne duam edhe të marim biletën për katse. Ju keni dy bileta? Ariana ka për fëmijët. Jo, unë jam për fëmijët. Atëre, ka një çmim për fëmijët edhe një çmim për të rriturit, urdhroni. Shumë faleminderit edhe pjesë e kujtesës. Faleminderit. Turistët që janë gjithmonë më të shumë, ne ju tregojmë antikitetin, ju tregojmë periudhën e mesjetës, ju tregojmë edhe historinë e luftës, por ka një copë historie që mungon, edhe që besoj më e mira është që të bëjmë vendet të flasin, se ne të gjithë jemi subjektiv kur i tregojmë atë periudhë historisë. Kështu që me sa kuptoj këtu gjej një pjesë të kësaj kohe, Ariana? Po, okay, e vërtetë është. Ne kemi menduar që le të kemi këtë pjesë të historisë ka kapin përdore, edhe duke, le të themi në një farë mënyrë, duke ja treguar turistëve, në qenë se ka shumë interes, unë jam edhe gujtë të qenësuar dhe me këtë rast që të mund në kusin duke të dinë informacion më të e përlidhe me periudhën komuniste, që fa ka ndodhë në Shqipërinë dhe pasaj kohë. Kjo është diçka ndryshe, është një ekspozit e cila në përmjet kësa ju hyni bërnda një shpije, se si kemi jetuar dhe pasaj periudhë, shpita asaj periudhë kanë qenë të thjeshta, të mobiluara komplet me gjitha gjërat janë prodhuar në Shqipëri, po të shikoni duke filluar nga gotat e vogla që janë të rakis në fabrikat e Kallajës, kemi pas fabrikën këtu, apo ajo shishe originale e qumshte që kemi patë në atë kohë që rinim në rralë, apo gjithë pjesa tjetër ajo shishe rakis e famshme. Karamelet zana. Harum, po karamelet zana, por edhe mënyra se si shërbeshin. E janë edhe vizitoni në Durrës Peeping Tourist, që në fakt do të thot një rikëthim në historinë tonë jo dhe ashtë të hershme të periudës diktaturës, ku objektet flasin vetë, edhe me dy profesionistet të turizmit keni guidat e dura, midis Brunës dhe Arianës, shpjegimi shumë interesant. Për ata që e kanë jetuar atë periudë si unë, do t'ju rikëthejnë në mund shumë gjëra, edhe nga njerë, jo më kot William Faulkner, një shkrimtar shumë i njohur, thot e kaluara nuk ka vdekur, madje ajo ende nuk ka kaluar, kështu që na bën mirë ta kujtojmë të keqen edhe në një formë më të zbutur me qëllim që ajo të mos kthehet, por edhe për t'ju thënë fëmijëve, trinjve dhe turistëve se si ishte Shqipëria e viteve të komunizmit në një format të vogël. Faleminderit.